Vazhdojmë të jemi në kalan e famshme të Elbasanit, aty ku kryqëzoheshin të gjitha rrugët antike, por dhe moderne. Në fakt, jo rastisht jemi me një qytetar italian. Përshëndetje, saluti. Përshëndetje. Allora, fammi capire, quando è Pra, më lejon të kuptoj, kur mësuat për herë të parë për historinë e Shqipërisë dhe të shqiptarëve, si i takuat ata? Ma allora, l'approccio albanese è stato per la prima volta nel 2002. Kur takova gruan time. Hai conosciuto tua moglie? Kur takuat gruan tuaj, po si e takuat atë? Beh, ci siamo conosciuti. Po, u takuam në një klub natë dhe pastaj që andej le të themi filluam të dilnim bashk, isha beqar. Io ero libero, quindi Ma era un amore a prima Pra ishte një vista dashuri me shikim të parë apo jo? penso a prima vista, perché a distanza proprio di Po, mendoj se ishte me shikim të parë, sepse brenda disa javësh po kërkonim njëri tjetrin, pra ishim vetëm ne të dy. ambo le parti. Ma lei non ha pregiudicato lei? Pra, nuk e paragjykuat si shqiptarë, si që bëjnë shumë, e bënin. Dhe do të thoja se nuk e bëjnë kohët e fundit. Beh, c'è stato all'inizio un pregiudizio, sono sincero. E po, kishte disa paragjykime në fillim, por të qenë i sinqertë edhe nga familja ime, por ishte një vajzë e mirë. Punonte në një shtëpi për persona me aftësi të kufizuara, kështu që ishte edhe altruiste. Disabili, quindi Anche altruista dunque. sì, quindi il cuore c'era tutto. Po, kështu që në zemrën e saj kishte gjithçka, pash brenda saj. Mirë, unë u dashurova në moshën 38 vjeçare, kështu që tashmë kisha një farë përvoje. Le të themi si burr, po sigurisht. Questa, diciamo, convivenza. Por, a u shëndrua ky zhvillim, le të themi, të jetuarit me një shqiptar më pas me idenë e shpërnguljes në Shqipëri? Si lindi ideja e zhvendosjes tuaj në Shqipëri? Beh, l'iter è stato un po' lungo, diciamo, di E po procesi ishte pak i gjatë, le të themi, mbi 10 vjet larg njëri tjetrit. E po unë kisha biznesin tim atje, biznes që po drejtojmë aktualisht këtu në Shqipëri, kështu që shpërndanim produkte ushqimore në restorante. Ndërkohë kur ajo sugjeroi të transferoheshe në Shqipëri, Intanto, A mund të themi, më thonjë, se ajo e ka organizuar këtë? Era un colpo. Por çfarë ndodhi që andej? Sì, beh, tutto si è incastrato, diciamo. Quindi ishte pas një tronditje të saj. Më lejoni t'ju tregoj për këtë. 30 anni, quindi in Italia. Ndodhi që babai i saj për fat keq humbi jetën dhe ajo erdhi në Shqipëri dhe nga Shqipëria ajo filloi të më thoshte mua, Mauro, unë do të ri pak kohë, do të vlerësoj tregun këtu për rreth. Albania, con amicizie, inizia a dire, Mauro, rimango un po' di tempo, valuto un attimino quello che è il mercato da queste parti. Possiamo dire tra le virgolette che ti ha incastrato? No. Jo. Unë jam, le të themi, dikush që i vlerëson shumë situatat. Diciamo, valuto molto le situazioni, quindi da lì cosa succede? Succede che lei prende un piccolo magazzino. Ajo që ndodhi është se ajo mori një depo të vogël në zonën e Elbasanit dhe unë që andej fillova të dërgoja një palet, 2 paleta me produkte. Di prodotti. Dunque, a lei diciamo, ha funzionato. Pra le të themi me nostalgjinë e saj funksionoi. Ajo u ndje më mirë në shtëpi, por nuk ishte e njëjta gjë për ty. No, allora lei ha acquisito, diciamo, in 10 anni. Jo, pra në 10 vjet në Itali ajo fitoi, le të themi, profesionalizëm dhe për këtë arsye njohuritë e tregut dhe filloi ta transferonte këtë know-how, le të themi, në Shqipëri. Dhe kështu për një vit e gjysmë e gjetëm veten së bashku duke menaxhuar biznesin. Unë atje dhe ajo duke menaxhuar biznesin këtu. Apo e menaxhoni tani vetëm këtu biznesin apo vazhdon edhe në Itali? Ho fatto una scelta. Jo, më pas bëra një zgjedhje jetësore. Kështu që pasi mbusha 50 vjeç thash, e po le të fillojmë nga e para dhe kështu shita atë që kisha në Itali dhe erdhëm këtu së bashku dhe së bashku filluam ta ndërtonim. E insieme abbiamo iniziato a costruire. Pra një familje e bukur, por edhe le të themi një çift biznesi që punonte dhe punon apo jo. Diciamo che ci siamo anche divisi i compiti, quindi. Po. Po le të themi se i ndam edhe detyrat, kështu që ajo duke folur rrethshëm gjuhën padyshim kujdeset për të gjithë anën tregtare dhe anën përfaqësuese, le të themi, të kompanisë. Unë nga ana tjetër kujdesem për menaxhimin administrativ dhe menaxhimin e logjistikës, kështu që gjithçka që lidhet me importin e produkteve ushqimore nga Italia, me të gjitha kjo përfshin trajtohen së bashku. Por ju mungon sot Italia, a ju mungon biznesi italian, ju mungon vendi juaj në kuptimin që ju nuk jemi në shtëpinë tuaj, por keni një shtëpi të re këtu. Una nuova casa. Allora, cosa mi manca? Ovviamente mi mancano degli affetti. Sigurisht më mungon dashuria familjare, prindrit e mi, vëllezërit dhe motrat, miqt. Kjo është e qartë, por ndryshe jam i lumtur. Dua të them një vend me klimë të mirë, natyrë, respekt, njerëz që e duan jetën dhe për këtë arsye një ngrohtësi njerëzore që më ka munguar atje. Unë jam bir fermerësh, kështu që kam rënë që kanë zgjatur deri në fund të viteve 70, si këtu në Shqipëri sot dhe pastaj
Pas punës dhe përparimit dhe gjithçka tjetër, këto vlera filluan të zhdukeshin. Fino alla fine degli anni 70 hanno tenuto, come qua in Albania oggi, e poi dopo il lavoro e il progresso e quant'altro sono venuti a mancare dei valori. Ma suggeriresti lei? Por a do të sugjeronit italianëve të tjerë të merrnin në konsiderat, meqense tashmë është bërë në modë dhe shumë italianë vinë në Shqipëri, kryesisht në Tiranë, në Durrës, në Vlorë, tu sugjeronit italianëve që të ndjekin rastin tuaj dhe të zgjedhin Elbasanin. A do t'ia sugjeronit atyre të jetonin dhe punonin në Elbasan? Allora, l'Albania da nord a sud è un territorio... Shqipëria nga veriu në jug është një territor shumë i larmishëm. Megjithatë do të thoja se duhet të përpiqen, të paktën të përpiqen të jetojnë këtu, sepse është një gjë që të kalosh dhe për arsye të jesh turist është gjë tjetër, megjithatë të jetosh vërtet. Dhe për këtë arsye ka shumë italianë që jetojnë dhe punojnë këtu. Ci sono tanti italiani che vivono e lavorano qua. Suggeriresti a loro di vivere e lavorare a Elbasan? Sì. Dunque lei è contento? Pra je i lumtur me këtë jetë. Sì. Elbasan per me è una cittadina tranquilla, una cittadina dove si Elbasani respira, për mua non është një c'è qytet i quella qetë, një qytet ku mund të marrësh frym. Nuk ka kaosin që kemi në Tiranë. Është Durrësi, është Vlora. Ka, qytete që kanë pame nga deti dhe për këtë arsye ofrojnë diçka më shumë. E dini nga një perspektivë tjetër. Ju jeni biznesmen dhe si biznesmen ne nuk zgjodhëm rastësisht të zhvillonim intervistën në Kalan e Elbasanit, e cila ka qenë, le të themi, një pozicion gjeografik vendimtar i tregtisë që në kohët e lashta, por dhe në kohët moderne. Dhe ju ishit i pari që e zbulua, le të themi këtë gjë. Dhe a jeni kënaqur me këtë zgjedhje dhe a rekomandoni atë për të tjerë kolegë tuaj? Di questa scelta e suggerita anche gli altri? Pikërisht. Vitet e para ishte pak e vështirë sepse na u desh të përshtasnim, le të themi, strategjinë tonë të biznesit me këtë vend. Kështu që nga 100% që fituan në profesionalizmin tim, 60% ishte në rregull, 40% jo. Kështu që më duhet përshtatesha pak. 60% andava bene, il 40% no. Quindi ho dovuto adattare un po', però oggi abbiamo conseguito degli ottimi successi e stiamo facendo anche investimenti nuovi, importanti e io ho fiducia, anzi vedo il paese Në fakt e shoh vendin të zgjerohet më tej sepse nëse ndodh dhe siç mendoj se do të ndodh, kjo hyrje në Europë ne jemi në avantazh, në kuptimin që tashmë kemi një koncept të sipërmarrjes europiane. Nel senso che abbiamo già una concessione di impresa europea, ecco, quindi. Ne të nderuar teleshikues të ABC Newsit, jo rastësisht zgjodhëm këtë çift, i cili është një familje italo-shqiptare, në të gjitha senset janë shtetas italian edhe shqiptar njëkohësisht, por e zgjodhëm edhe për mënyrën e jetesës së tyre. Dhe jo rastësisht nuk e bëm intervistat me ta në zyrën e tyre, ku do të shkojmë më pas, por e bëm këtu. Këtu nisin që nga periudha antike kryqëzimet e interesave komerciale. Pse të mos kujtojmë të gjitha ata që na ndjekin, që janë fushës, që mund të rikthehet përsëri Elbasani, via Ignacia, ju kujtojmë të nderuar teleshikues që në shkurt dy qeverit, qeveria italiane dhe qeveria shqiptare, do të organizojnë takimin me të gjithë vendet që bëjnë pjesë në korridorin 8. Korridori 8 është gjua, është definicioni modern i via Ignacia. Ne po paraprim atë që po bëjnë qeverit. Dhe në fakt këto njerëz, kjo familje, ky çift biznesi i ka paraprir qeverive. Qeveria le të ndjek këtë eksperiencë. Na ndiqni.